Shentori i ditës. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallje, përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot kemi nisur emisionin tonë të Sinaksarit, ku do të njohim së bashku jetën e shentorëve që nderohen sot nga kisha jonë shent ortodokse. Më 24 të këtij muaji, kremtojmë kujtimin e nënës sonë Oshenare Kseni dhe dy shërbetorëve të saj. Oshenare Kseni, e quajtur Eusebia në pagëzimin e shenjtë, u rrit në një familje të krishterë fisnikësh nga Roma. Por kur erdhi dita martesës, që prindërit e saj ja kishin imponuar, ajo u arratis nga shtëpia së bashku me dy shërbetorët e saj dhe u nis për në Aleksandri. Kur arritën në ishullin Kos, e ndryshoi emrin në Kseni, që do të thotë huaj, dhe duke ngritur duart drejt Perëndis, u luti dërgonte ashtu si shën thekles një pavël tjetër që t'i drejtonte në udhën e shpëtimit. Një plak fisnik dhe i ndëruar, i cili e kishte emrin Pavël, i u shfaq dhe i drejtoi në qytetin e Melisas. Këtu i dhuroi për atë vetë dhe për dy shërbetorët e saj disa qeli në afërsi të manastirit, ku Oshenari u bë igumene. Në këtë vend Oshenare Kseni bëri një jetë qiedhore, duke u shtruar te i mase, aq sa u friksuan edhe demonet. U shihi një herë në 2-3 ditë me pak buk, që e mbëlsonte me lotet e saj, duke u lutur dhe duke u shmangur çdo rast i lavdije. U shërbente të varfërve dhe nxënësve të saj, të cilët shtoheshin nga dita në ditë. Ndërtoi pranë qelisë së saj një kishë kushtuar Shën Stefanit, dhe shumë shpejt vendi u bë një manastir i organizuar. Pasi jetoi me të vërtetë si e huaj, Oshenare Kseni fjetin e paqe, duke u lutur për motrat e saj, dhe shpirti i saj u nis me gëzim për natë dhe unë qiedhor. U shfaq një kryq i ndritshëm, më i shkëlqyer se dielli, i rrethuar nga një kuror yjesh, që rrethonin një grup tjetër prej 7 yjesh. Ky kryq e ndoqi kortezhin e funeralit të saj dhe u zhduk kur trupi shenjtores u fut në dhe. Kujtimi martireve të shenjtë Pavli, Pafsir Joni dhe Theodot Joni. Këta tre shenjtor, vëllezër sipas mishit, jetonin në Egjipt në kohën e përsekutimit të Dioklecianit. Dytë parët, të cilët bënin një jetë murgërore që në moshë të re, u arrestuan me urdhër të prefektit Arianus, që të përgjigjeshin për besimin e tyre. I treti, i cili jetonte në male me Kusar, kur mësoi për arrestimin e vëllezërve, e braktisi strehen e tij dhe zbriti në qytet për t'u dhënë lamtumirën. Kur arriti atje në kohën që po zhvilloi gjyqi, nuk guxoi të afroi dhe qëndroi i veçuar në një cep, duke menduar lavdin dhe të mira qiedhore që ishin përgatitur për të dy martirët. Por në këto momente hiri hynori i preku zemrën dhe i mbushur me zell, doli para prefektit dhe përmbysi nga froni, duke shpallur veten të krishterë. Më njëherë kapën dhe torturuan. Më pas i pren kokën. Pavlin dhe Pafsirionin i hodhën në lum, kështu ata morën kurorën e martirizimit. Kujtimi i hiromartirit të shenjtë Vavile i Antiokis dhe i dy nxënësve të tij, Agapi dhe Timotheu. Shën Vavila vinte nga një familje besimtare të Antiokis. Kur i vdiqen prindrit, pasurinë që kishte ju shpërndau të varfërve dhe jetimeve, dhe në këtë mënyrë i çliruar nga përkujdesit e kësaj bote, u largua në male, që të bënte një jetë asketike bashkë me dy nxënësit e tij, Agapin dhe Timotheun. U bë prift dhe më pas shkoi në Rom, ku paganët e hetur për gjak kërkuan ta dorëzonin tek autoritetet. U arratis për në Sicili, i ndjekur si gjithnjë nga dy dishepujt e tij besnik, ku ktheu një numër të madh paganësh me shembullin e virtyteve dhe mësimdhënien e tij të frymzuar.
e qeveritari i Ishullit, kur mësoj për suksesin që kishin pasur tre asketet misionar, i arrestoj dhe urderoj t'i torturonin publikisht. Martiret e shenjtë, të kthyer plotësisht vetëm drejt të mirave të përjetshme, u rezistonin me tremëri torturave, dhe populli në vend që t'i urrente filloi t'i admironte. Qeveritari u apreu kokat dhe urderoj t'i hidhnin trupat në zjarë. Me qenë se trupat e tyre mbeten të pacenuar nga zjarri, besimtarët i morën dhe i varrosën me nderime në fshehtësi. Ose gjithashtu e shkujtimi atit tonë në Shënar Makedoni, fjetin e paqe. Shën Filoni, episkopi Karpasjas në Kipro. Shën Filoni ishte djak i kishës e Romës, i dëgjuar për cilësitë e tij si predikues. Motra e bashkëperandoreve Arkadi dhe Honori ishte sëmurë rënd dhe me qënë se kishte dëgjuar të flitej për mrekullit që kryen të Epifani, e dërgoj Filoni në Kipro për të gjetu shenjtin. Pas një zbulimi hynor, Epifani hirotonisi Filonin episkop të qytetit e Karpasjas dhe i la kujdesin baritor të Djoqezës, para se të largohej për një qëndrim të gjatë në Rom. Shën Filoni na ka lënë komentar për Pentatekun dhe për Kantikun e Kantikëve. Sot gjithashtu është kujtimi i atit tonë Shënar Zosimaj, fjetin e paqe. Kujtimi martireve të shenjtë Hermogjeni dhe Mamasi. Shën Filipiku, prifti cili mbaroi në paqe. Shën Varsimaj, mbaroi me shpatë i shoqëruar nga dy vëllezërit e tij. Kujtimi martirës së shenjtë Krisoploki. Sot gjithashtu kujtohet transferimi Lipsanit të Shën Anastas Persianit në Qesaritë të Palestinës, si dhe kujtimi atit tonë o Shënar në ofiti mbylluri. Kujtimi o Shënares Kseni të Shën Peterburgut. Kujtimi martirit të shenjt Joani Kazanit. Shën Joani lindi në Nizhdi të Novgorodit, në fillim të shekullit të 16, në atë kohë kur Moska ishte bërë pre e bastisjeve të tartareve. Në një nga këto ditë u mor peng nga tartaret në Nizhdi të Novgorodit dhe provoj presionet të ndryshme që të ndryshon dhe besimin e ti fetar. Por i fuqizuar nga besimit e Perëndia dhe nga lutja, që ndroj pa lëkundur në i kërcenimeve, rëfeu besimin të Krishti si Perëndi dhe Zot dhe pranoj me gëzim dënimin me vdekje. I u pre koka me 24 janar të vitit 1529 në Kazan. Sot gjithashtu është kujtimi i Shën Gjerasimit, episkopi Permit. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.